Të gjithë kanë Covid, po ku shkuan fjalët e Helena Kadares? Nga Frokçupi. Para 3 ditësh, Helena Kadare, kur s'ka dalë në publik prej vitesh, doli dhe lëshoi një lutje për rinin. Ne të rriturit i shpëtuam kësaj murtaje në sajt të vaksinës, por çfarë na duhet jeta pa niprit e mbesa tona? Ky ishte mesazhi i Helenës, teksa rinia i bie rreth rrotull qyteteve dhe universiteteve me këngën Nuk e bëjmë vaksinën. Shumë prej tyre dëgjojnë ekstravagancën e tjetrit në krah, ndërsa të tjerë dëgjojnë gomerët e zgjuar të internetit. Por virusi po merr trenin dhe i bie vërdall vendit tonë dhe kontinentit mbar me më shumë viktime angarkuar. Më erdhi në mendje një këngë pas viteve 2000 nga një komedi amerikane. Të gjithë kanë sida, sida, sida. Dhe kështu ky është fundi i historisë sonë. Dhe të gjithë kanë vdekur nga sida. Këtu në Tiranë, sot në mëngjes, një djalë i ri 17-18 vjeç, të veshur mirë, e pash teksa u afrua te kabina ambulancës për tamponin. Pastaj më ra në sy kur u kthye për përgjigjen. Pastaj u preka e nuk janë dava syt, sepse ai u shkreh në lot. Atëherë, a mund të jemi komik me jetën si në këngën Sida? Pjesa e parë komike është se nuk po këndohet as virusi, virusi, virusi. Qoftë edhe si komedi. Shumica që në mëngjes po nisen me këngën në gojë, partia, partia, partia. Vetëm këta muajt e fundit, fjala partia ka zënë më shumë kohë nga jeta e njeriu se sa vetë jeta ose vdekja. Vaniteti po merr kohën më të madhe të njeriu. Kur mblidhen në parti herën e dytë, askush nuk numron e askush nuk do me ja ditë sa ka vdekur nga ata të foltore së parë. Komedia e dytë është ajo e predikuesve të shkencës që thonë se Covidi është historia e vitit të kaluar. Ne vendosëm që Covidi mbaroi. Disa mbajnë mend pranverë verën e izolimit të vitit 2020, kur ca shijuan balkonin, ca shijuan ekranet dhe familjen, e ca u iku truri. Por ne jemi përsëri në gjendje të rëndë. Disa histori të frikshme, disa statistika më të frikshme po na vin për ditë. Sot, një fëmijë 5 vjeç nga Saranda humbi jetën. Sot vdiqin 6 vet dhe 264 infektuan. Para 2 ditësh humbën jetën 10 vet, edhe një ditë më parë 11. Por në kohën e izolimit, të paktën, rinia ishte e sigurt se nuk ishte lidhje. Tani jemi në momentin kur me rinin ka lidhje. Të rinjt nuk duan vaksinën. Ky është paradoksi. E kam të pamundur të gjej logjikën e fuzimit të vaksinës prej tyre. Është njësoj si ti thuash jetës jo. Kaq e thjesht. Fjalët e Helena Kadares. Nga një gazetar i Londrës, Sam Leith, shkruan të tjerë rreth të njëjtës dramë. Pikrisht mes tyre ishte thënë se iku. Kjo është historia e vitit kaluar. Por bash atëherë, kur e quajtën të vitit kaluar, në 48 orë, 4 vetë ranë si miza, shkruan autori. Vëllai, nëna, nipi dhe babai. Edhe kolegu i tij që drejtonte festën letrare doli pozitiv. Atëherë u detyrua të zvendësonte kolegun. Kur mbërriti, u prezantua para audiencës. Mirëseerdhët në Cliveden. Ata lëshuan një të qeshur me shije të keqe. Domethënë ç'është kjo mirëseerdhët në një kohë trishtimi. Komedia e tretë është mënyra si po shkojnë të gjithë në një drejtim. Të paktën kështu duhet kur shikojmë në ekrane rini që nuk do vaksinën. Këta janë të zellshmit që tallen me ata që u shkojnë pas politikanëve si delet në të njëjtin drejtim, por për vete u shkojnë pas disa njerëzve të ditur të ekraneve. Ndërsa gjithë bota që do jetën, po e quan vaksinën të nevojshme, por jo të mjaftueshme. Ka shumë edhe këtu që po shkojnë në të kundërt. Media britanike ka guxuar të shkruajë se na duhet akses të shkojmë në rrugë pa kufoma, dhe jo në rrugë të mbushura me kufoma. Kaq i lart është alarmi. Por ne nuk guxojmë ta themi, pasi tingëlloni pa shpirt. Disa thonë se këto janë tokra për të ndihmuar qeverinë që të shtrëngojë rregullat. Mirë, edhe kështu le të jetë. Qeveria nuk ka pse manifeston instiktin liridashës, por të ushtrojë efekte politike. Sot duhet bërë një gjë duke shtrënguar rregullat, ndryshe një ditë edhe qeveria do detyrohet ta bëjë po atë gjë, por absolutisht.